Një gabim të pafalshëm bëri presidenti francez François Hollande gjatë deklaratës për shtyp në vizitën e tij në Tokyo të Japonisë. Presidenti francez, duke ju referuar krizës algjeriane të pengjeve në të cilën humbën jetën 10 japonezë, tha se shpreh ngushëllimet e tij ndaj popullit kinez. Hollande as në vazhdim nuk korrigjoi gabimin e tij, ndërsa përkthyesi i tij bëri korrigjimin për lapsusin e bërë. Hollande ndodhet në Japoni për një vizitë 3 ditore, të parën e një presidenti francez pas 17 vitesh. Ndërkaq ky lapsus i presidentit francez vjen në një kohë që marrëdhëniet mes Japonisë dhe Kinës mbeten ende në tension për shkak të historisë mes dy vendeve, si dhe për shkak të pretendimeve territoriale. Përveç lapsusit të tij, Hollande deklaroi se Japonia duhet të përfshihet në përbërjen e anëtarëve të përhershëm të Këshillit të Sigurimit të OKB-s. Unë shprehem në favor të asaj që Japonia të bëhet anëtare e Këshillit të Sigurisë, tha presidenti francez gjatë fjalës së marrë para parlamentit japonez, ndërsa i theksoi se Franca dhe Japonia kryejnë detyra të rëndësishme për ruajtjen e paqes në planetin tonë.